Lufta e Rusisë kundër Ukrainës edhe një herë ka treguar se sa e rëndësishme është që ne të flasim me një zë të vetëm europian dhe që ne të bashkëpunojmë edhe më tej dhe theksoj këtë çështje. Dhe siç e përmendët edhe ju në fjalimin tuaj, është shumë e qartë në formë absolute që fakti që ne jemi të ulur këtu të gjithë së bashku ne e dim që kemi një situatë të re, shumë të vështirë, jo shumë larg nesh që po ndodh tashmë me agresionin e Hamasit kundër Izraelit. Dhe të gjitha pasojat që ka dhe do të mund të ketë. Dhe po, edhe krizat e shumë fishta këtu në rajon, në Ballkanin Perëndimor, kanë theksuar nevojën urgjente për të punuar më fort së bashku dhe për të tejkaluar antagonizmat. Ka ardhur koha për të tejkaluar konfliktet e cilat kanë vijuar për shumë më gjatë dhe që në fakt ju kanë mbajtur dhe ju mbajnë, dhe vetëm ju mbajnë juve në vend numro. Pra, këto përshkallëzime të kohëve të fundit në veri të Kosovës kanë vërtetuar sa rëndësishme është kjo. Ne duhet të përfundojmë më në fund pra zbatimin e marrëveshjeve të cilat janë arritur me anën e dialogut të normalizimit të udhëhequr nga BE-ja dhe jam shumë e kënaqur që për herë të parë ky samit organizohet në një vend të Ballkanit Perëndimor.